Unë vetë do I drejtohem shumë atje deputetëve, kemi bërë një propozim, kemi thjesuar atë propozimin me 12 pika, se kuptohet që një referendum nuk mund të bëhet me shumë pika, pra thash ai ishte një platformë, është një platformë për cilën për të diskutuar me gjithë palët, e kemi thjesuar. Kërkojmë 3-4 gjëra që janë esenciale dhe ne themi që prekin thelbin e ligjit, e para punës. Që janë, po? Me që nuk jemi të zotë, unë do vëroje që të bëhesh proporcional kombëtar. Po? Por kjo do të ndryshohet kushtetuta, ka një sërë problemesh. Të rrisim të paktën, të rrisim të zvoglojmë numrin e rajoneve. Nga 12? Ka 12, bëjmë 3 ose 4, që ligjit të filloj të punoj si proporcional. Edhe proporcionaliteti është drejta më elementare në një sistem zgjedhor, në një shoqëri demokratike, që në qofë se fjalla vje, për një parti votojnë 10% e shqiptarëve, të marrë afërsisht 10% të deputetëve, se kjo është shkruar edhe në kushtetut. Sot me këtë ligj nuk ndodh kështu. Zoti Rama me 48% të votave merr 74 deputetë. Këtë probleme ka sistemi zoti Shehi apo e solli fakti që Edi Rama bashkë me një grup deputetësh në parlament në 2020-ën në korrik më sakt hoqi koalicionet me partitë përbërë. Këtë ka sistemi, edhe sigur mos ishin koalicionet, me koalicionet, ky efekt ka qenë gjithmonë. Sigurisht që ajo mund të zbuste, por efekti është ky, është shkruar me ligj, se nuk është të thënë gjithë një partitë mund të bëjnë koalicion. Mund të mos bëjnë hiç. Që një ne e kthejmë një të drejtë të shqiptarve, që kur të votojnë, jo më si sot, që në Gjirokastër duhet 25% e pragut, në Kukës duhet 20% e pragut, në Tiranë duhet 3% e pragut. Kjo është e para. Dhe me dhënë, ta kthejmë ligjin të punojnë si proporcional. Ok, një. Mirë, se kam e dyta, themi lista të hapura. Që do me dhe lista të hapura? Me që ne s'kemi më sistem majoritar këtu, se I rekoll ligjin e kishim shumë të mirë në që ishe majoritar u korekton të me proporcional. Për disa ide të gënjeshtra jo që të largojmë rrugashët nga politika e imbani mandatë teoritë, rrugashët hynë, nga dyrët, nga pëngjerët dhe me firmë të kryetarëve. Që që tani ne themi të hapen listat që do të thot ligji në qofë se zmadhimi I zonave e bënd punoj proporcional, hapja e listave e bënd që ligjit të punoj në I farë mënyrë si majoritar, që do të thotë, a I që ka vota më shumë, dalje të hymë parlament, a I që s'ka vota, e që ka vu kërëtare partijës, të rria tje ku, a I sa I takon, mund bëjë 1000 punë tjerë. Vota në fakt mund bëjnë dhe ata që, në fakt, ata që kanë para, ata që se e kemi parë edhe në këtë zgjedhje. Edhe ato mund të bëjnë. Një biznesmen, një njëri I fuqishëm. Po, mërë po, po, qofë se I futë a I kërëtare I partijës, atje, ato në hynë në I farë mënyrë. Kjo punë pasaj është në diskrecion të gjitha partijë, a futë ato njerës që duhen, a pas futë. Oke, pra 3-4 rajone, listat e hapura dhe... Po, listat e hapë. Pura, fillojnë e bënë ligjin që të punojë si majoritarë. Japin drejt, I kthejmë një pjesë të drejtës qytetarit, që ja kishim marrë gjitha. Okay. I kishim marrë drejtën, si me thënë, me përcaktu a hynë, a synë me këtë parti, me sistemin, I kishim marrë dhe drejtën përcaktoj, midis listës, se kush është I mirë, kush është I keqë. Ne I kthejmë të drejtët, një pjesë të drejtëve, se ta thash, po ti ishte mundur, unë da përmbyshe komplet sistemi. E kuptoj. Atë, I u kjo është e dyta. E treta, të votojnë emigrantët, kemi 10 vjetë që bëjnë gjithë këtë loj bla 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 e politike, një loj demagogie, të votojnë këto, të votojnë të dy palët kam frikë. Pse, si do votojnë emigrantët, ku që I kontrolonë emigrantët, dhe të gjithmonë janë gjithë sebepe, s'kena mundësi, teknikisht është e pa mundur, është shumë e mundur, gjithë bota votonë, me posërë, me posë, me letërë, me posë elektronike, ka 200 mitë, dhe u thënë të këthejmë të drejten, me qindra mira shqiptarve që janë jashtë, janë të interesuar për vëndën vetë, kanë dhe një loj eksperiencë më demokratike se Shqipëria, se jetoj në e habitat më të lirë se sa Shqipëria, edhe më demokratikë se ku jetoj në emigrantët tonë. Në Itali, në Greqi, në Gjermani, në Amerikë, gjithsesi janë vënde shumë më demokratike, më kështu që ato do të bëjnë një kontribut pozitiv për Shqipërinë. Atëherë kjo punë, kemi 2 vjetë kohë, mund bëjnë të gjitha shpenzimet e nevojshme. Kam një pyetje, zotë, pika e tretë, pika e katërt është votim elektronik.
Në të gjithë vendin? Po, po, të gjithë vendin. Okej. Okay. Thjesim botimi, hekim këtu shtrin e zullumqarve të vegjin, jo komisioner, jo vëzhgus, të cilët zakonisht i kontrollon ai që është pushtet. Se ai e ka ushtrin taborin më të madh. Do t'i ajo patronazhista, drejt presion ke qendrat e votimit, e gjithë vetë mekanizmi i erë që është kaq i madh në një vend kaq i të vogël, prodhon ca vota klientaliste. Hiqemi këtë punë, thjesohet votimi, del po mbrënda natës, si t'i ven një sistem kontrolli që e ka dhe sot, se po u hapën 5-6% të kutijeve me certifikuate që bëhet fare mirë dhe fare kollaj.